Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. O Allah të falenderojmë për çdo nimet që na ke dhënë, për çdo begati e mirësi që e kemi vetëm prej Teje o Zoti ynë. Dhe shëndetit që ne e gëzojmë është prej Teje ja Rabbel Alamin. Prandaj imanin të arrisim duke të përmendur Ty pa ja ndoja ja Rabbel Alamin. Vlerësoje veten. Kjo është tema jonë rradhës. Jepi vlerë vetes. Kur Allahu ty të ka vlerësu. Allahu tha në Kur'an për ty, o biri Ademit, tha për ty, wa idh kale rabbuke lil melaiketi inni jailun fil ardi khalife, kalu te gjalu fiha, men jufsidu fiha, wa jesfiku dima, au nahnu nusabbihu bihamdiku anu qaddisu lek, kale inni e'lemu ma la ta'lemun. Tha për kujto kur Allahu tha melaikeve, se unë ke krijoj një khalifetun fil ardi një mkems në tokën time, në tokën e Allahut, pra ty të kalon Allahin këtë tokë, pra që ti ta menaxhosh këtë tokë, që ti të kujdesesh për këtë tokë, por ti të pikë së pari ta dish ta vlerësosh vetë vetën, sepse Allahut ka vlerësu ty në Kur'anin famlar dhe ka thonë, leqad khalaqna l'insane fi ahsani taqwim. Unë të kam ngrit ty si njerin në pjedestalin më të lartë. Allahu ngriti njeriun. Pra kemi dhe surën Insan, ku treguhet pra që njeriu është krijesa që Allahu ja ka besu një amanet shumë të madhë. Pra Kur'anin fjallin e vetë, po ja ka dhonë një amanet shumë të madhë që është Islami, që këtë amanet se pranoj as tokë, as qilli, as hanë, as dhili, as kur gjion se pranoj këtë amanet, po e pranoj njeriu. Pra ndaj, ti si njeri, duhet të vlerësosh vetën. Nëse ti e vlerëson vetën, e ke vlerësu krijuesin tëmë. E qysh vlerësohet vetja jote? Hajde ndalemi tash ta zbërthej. Vetja jote vlerësohet që ti mos më shku në vendet haramit. Se nëse ti shkon në vendet haramit, nuk e vlerëson veten, po e devlerëson veten, e zhvlerëson veten, e poshtron veten. Nëse ti e trullov trunin tënd, e deh trunin tënd, e zhvlerëson veten. Nëse ti bën gjëra të padrejta dhe bësh i padrejt, ti pra e shvlerëson veten. Prandaj, si duhet ta vlerësojmë veten? Veten vlerësojmë duke folur mirë, duke vepru mirë, duke mendu mirë, duke respektu nën e babë, duke respektu vetë veten tonë. Si respektuat vetë vetja dhe si vlerësojt vetë vetja? Duke hëngër ushqime të halalit, ushqime nga toka dhe jo ushqime falso me aditivë. Duke pirë ujë të pastër. Si vlerësojmë veten? Duke mbathur puzë të mira, të shtrëngojmë këmbë dhe të mos prek këmba lagështi dhe ftoftësi sepse do fusim smundjen në trupin tonë. Si vlerësohet vetja? Duke mos e sëmurë vetë veten. Si vinë smundjet? Smundjet vinë nga lagështia, nga i ftoftin, nga anoreksia, nga ushqimi i pakontrolluar, nga pa pastërtia, sepse Zoti tha në Kur'an, inna Allahi yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Allahi don ata që pendohen kur bëjnë ndonjë gabim dhe skthehen më nat gabim, por yuhibbu al-mutatahhirin, i don ata që pastruhen, janë pra të pastër, të kujdesen për higjienën e tyre, pra e vlerësojnë vetë, rrinë zotni bre gentleman, pra. Pse? Se aty ku vjen era mirë, ku vjen parfum, kur ka higjienë, kur ka pastërti, aty vijnë melajqet e Zotit. Dhe nëse pra vinë me lajqet, aty pranojnë edhe duat. Pra ndaj Zotit thanë Kur'an, ja e benia dhe me khudu zinët e kumë indekulli salat, pra indekulli mesgjit, indekulli salat. Pra, kur ju, pra bita ademi tha, vishu një bukur, pastrohu një kur para gjdo në mozi. E ku do me fol namazin, pra du të me konë me jep vlera vetës i njeri, se e ka del para Zotit në takim. Me konë se gjatja e pastër, vendë ku e qëtë kryut me konë i pastër, trupi pastërt, gjithë shka e pastërt për rrëth te, pra me e vlerësu vetën si njëri. E qysh e vlerësu tjetër njëri, vetën si njëri, duke u shkollue, duke u bërë mentor, duke u bërë i drejt, duke e luftu padrejtsin, duke e vlerësu atë që ka vlera, pra, ai që ka vlera edhe vlerësën, kurse ai që s'ka vlera nuk di me vlerësu, se linat ëmëlsin e vlerës, do të me kanë pra, do të me ndje ëmbëlsin e vlerës për me vlerësu dikon.
Prandaj ai që ka vlera, do ai vlerëson, është human, është bërës i veprave të mira. Është themelues institucionesh. Institucionet që i çojnë drejt proceset e vlerave dhe bën punë të mira që i shërbejnë njerëzimit në përgjithësi. Dhe kur del për Allahu xhaleshanuhu, do të jetë i mbushur për plot me rahmet e maghfirat, do të jetë plot i mbushur pra me mëshirë dhe falje nga ona e Zotit Madhnishëm, sepse Allahu thot, krijesa ime u munua, andaj ne kur munduemi, Allahu na shpërblem. Ja ju alladhina amanu in tansurullahi yansurukum wa yuthabbit aqdamakum. Pra bëhemi ndimtar të krijuesit, të fjalës krijuesit, që Allahu na i forcoj këmbët tona dhe ne të përparojmë dhe të avancojmë në vlera. Prandaj ta vlerësosh veten nuk është marrë dhe nuk është turp. Sepse ti kur nuk e vlerëson veten si krijesë e Allahut, atëherë ti je ka bën edhe kufru ni'me. Pra je ka ju bjen të mirave shkelem. Je ka e mohon pra këtë mirësi dhe këtë xhamililet, këtë bukuri që ta ka dhënë Allahu. Pra njeriu të Allahu ja ka dhënë trupin, ja ka dhënë mendin, gjitha këto janë të mira dhe ti duhet ti vlerësosh këto të mira që ti ka dhënë Zoti në trupin tëm. Shumë të mira që ti ishe me sytë e tu, por shumë të mira që synit e ka kufizimin mës me mujtë me i pa. Gjitha këto të mira në brendësin tonë, por edhe jashtë e, duhet i vlerësash. Por mbi gjitha duhet vlerësash vetë vetën, sepse Allah u të ka vlerësu në Kur'an e të ka ngritë. Ashtu si që vlerësaj Resulullahin tonë Muhammed a.s. Khatemun nebijin Muhammedul Amin. Allah në bon për atyre që vlerësojmë e vlerësohemi. Allah në bërë për atyre që vlerësojmë vetë vetën dhe nderojmë vetë vetën. Por mbi të gjitha ne nderojmë vetë vetën duke qenë të devatëshëm, si që thajti në Kuranin të në famlart, inna akramakum inda Allahi et kakum. Më i ndershmi për jush, është aje i cili është pra, më i devatëshmi. Allah bërë në apetilë, ja Rabbel Alemin. Esselamu alaikum.